Nga vajsën tonë. Oh, nës. Ti maj mend çka ke thonë, se ka për dalë në prime ajo gjë edhe kokës. Po mu kur më çoi zoti direkt mbas debatit të stakës fillova të thonë rrëfimit. Edhe po dridhesha nga nerva dhe i thash si ka mundësi një njeri, po unë ta e kisha përdor, do kisha hap derën e shtëpisë dhe do kisha dalë vetë. E kisha përdor fatkeqësinë dikujt. Thash po si ka mundësi? I thash ma kishte përdor njeri mua dhe kisha nxjerr syt. Jo më të shkoj dhe ta përdor vet, vet, me gojën time t'i them çfarë po më thua ti, se kam mamin. Kupton tani tha mua në kish laçi tha do të dalim nga këtu do të çojmë kish laçi do të ndezin qiri. I thashë mos më merr me kisha e laçi, thashë unë sa mu kisha laçi më ka ndryshuar jetën. I thashë unë edhe ti lëshon kokë, i thashë unë gjitha gjërat që po më hyjnë në hak. I thashë mos më merr me kishën e laçit. Pse tha, mu tha këtu çka ka tha kisha e laçit, tha po, i thashë mos se s'të lejohet këtu me fol për kishën e laçit, për xhaminë e për Po. vende tjera. Po po, thash mos. Tha mu ç'ke tha, unë thash thash gjë, thash do të ndezin qiri, thash mos u merr me kishën e laçit. Vazhdone me bestytni, me Po, po sepse unë kam një Me varse letra që e kam tarot. thënë disa herë që e kam e kam të bekuar. Kupton? Dhe dhe unë besoj shumë, sidomos aty. Dhe do iki kjo zonja, te kisha laçin ndezin mu qiri, mu qiri, kupton? Po s'ka faj, e thash këtë këtu, thash ruje deri ditën e prajmit. Tha ma, unë tha, ti vetë ke thënë tha që unë tha, unë kam dalë shumë keq për prajmin dhe për shpirt të asaj nëne, tha, unë tha nuk do doja kisha dalë kështu si puna jote. Dhe shpo ti me gojën tate tha që ke thënë që unë dua të zë vendin e saj. E di unë shumë mirë me kë e kam thënë. Thash me kë e ke thënë? S'ka nevojë. Shpo e ke thënë sytimi. Po sa kam thënë ty, thash po e ke thënë sytim. Më di si është kjo puna jote? Është një film shqiptar që unë e përdor shpesh. Batutat e filmave shqiptar i përdor shpesh. Edhe sa miku Lorea, e di çfarë i thash vetes? Se është batuta është fiks. Një humbëm, një do fitojmë. Po është batut filmi. Po është me dy fakt, nuk është me një, është dy humbëm, dy do fitojmë. Është operacioni Edhe tha, zjarr. po ti tha ke mirë, Është super thash unë film. ashtu që ai me Se miku, shumë thash, film do me këto, lidhja. me diversant. Thash po.